6 familje në njësinë administrative numër 6 Durrës protestuan sot para bashkisë për bonusin e qeras. Shtëpitë e tyre nuk janë dëmtuar nga tërmeti, por vendimi për prishjen e tyre erdhi për shkak se aty do të kaloj rruga, që të çon në lagjen e re që po ndërtohet në spital. Megjithse prej 3 muajsh kanë lënë shtëpitë e tyre, familjeve me shumë antar ende nuk është lidhur bonusi. Ka 3 muaj që ne në ka letra pra për vendimin e prishjes në përmjet të këshillë bashkiak dhe inukut, me datë 15-4 muaj. Dje erdhëm në përsejmë bonusit, ke bonusi nuk në kanë fotë. Bëm verifikimet, aja tha, një ditë para i ka prunë letrat e bonusit. Si ka mundësi? Ku dë banoj unë? Veti shtati, urnoni, veti shtati, familje, me një rogë, si mund të paguj unë? Sa në qëra paguan në muaj? Unë paguj, 250.000 shira, ujë e drita, më shko këtë 300.000 lekëshi. Ka 3 muaj që kam dalë një shtëpi me qira. Sa paguan qira? 200. Plus ujë dhe drita. Normalisht jam veti pesti në familje, ama nuk ka mundësi ekonomike që unë të paguaj. Kërkojmë që të patëm të na paguajnë qiran, se s'kemi ku të vetemi. Shumë vështirë për mu, sepse janë 6.000 vegjel, një kunat invalide, vetë me burri, thonë 9 pjestar familjes. Nuk s'ma jep u shtëpi me qira kollaj. Kam zanë një kotes po t'ja thuash, me tërnat e mija që janë prej 7.000 lekë shtreja. Tarit hatë, paguj qiratë, paguj ujë drita, apo kamata që i kam tek shtëpia e vjetër që jam debitore. Unë nuk mune ma. Si pas banorve, një nga pretendimet që ngrenë zyrtarët e bashkisë për mos akordimin e bonusit të qeras, është fakti që banesat nuk janë shembur ende. Dhe shkoj në komunë, thotë shkoj në bashki, vi në bashki, bashkia thotë nuk janë shembur shtëpiat akoma që ju të merrni bonus qiraje. Kur erdhëm në bashki dje, tha ju nuk pranoi në bonusin e qiras, sepse nuk u janë prishur shtëpiat akoma, se na ka sjellë njësia vera që ju jetoni në shtëpia, ku ne jetojmë me qira. Njëra nga banoret në pamundësi ekonomike për të përballuar shpenzimet, kërcënon se nëse nuk u lidhet bonusi do të qëndrojë veti nënt para bashkisë derisa pushteti vendor të zgjidhë hallin. Unë për vete po nuk doli bonusi qiras, do vi me gjithë kalamajt me invalidën të rri para bashkisë. Nuk bëj çfarë do bashkia. Kjo, am gjë stre, a nuk më gjen, am jep lek, a çfarë më jep, do t'i majë bashkia pasaj do t'i majë përgjegjësitë ose shteti. Sepse unë nuk mundem më. Unë nuk mundem më. Vonesat në dhënien e bonusit të qeras janë një fenomen që shqetëson prej kohësh qytetarët. Aktualisht 3.500 familje që përfitojnë atë kanë 3 muaj pa marrë bonusin.